Europa po shpërbëhet, kjo Europa të cilën këta po na e shesin ne për gjithë madhe, është një Europë që sot po përballet me krizën më të madhe të ekzistencës saj. Është Europa e 2005-s, në cilën francezët votuan kushtetutën e Europës dhe refuzuan sepse ata popujt europian e ndjen që ky është një unitet, është një union bankar, është një union i elitave burokrate bankare të cilat vendosin për qeveri kleptokrate tek vendet e botës dytë apo të të stret dhe i rënojnë këto popull në përmjet neokolonializmit, nuk bin më ushtrit, nuk ka më ushtri, Alen, nuk vjen një rritë pushton, vendosin një qeverit korruptuar, bandit, një grup banditësh të cilët e rënojnë vëndin, e masakrojnë atë, e drejtojnë, e monopolizojnë ekonomin vetëm në 5 duar oligarkësh, e kontrollojnë mendësin e popullatës me 5 mediat kontrolluar po nga njëta oligarki, dhe e gjithë ekonomia vihet në funksion të banorëve të Rolling Hillsit, këtu në Tiranë. Dhe këta janë përfituesit të vetë, e vërtet, që përfitojnë nga ky sistem politik. Rama ka gjetur këtë gosht dhe këtë moment të vështirë të Europës dhe përpiqet të shes atyre çfarë të kërkojnë në këmbim, ndalimin tek roli i Shqipërisë, që ata të mbulojnë korrupsionin e qeverisë, dështimin e qeverisë, të mbulojnë dhe të mbyllin një sy nga narkoshteti, nga shteti i kokainës, nga shteti i hashashit, nga shteti i kullave, i cili është i gatshëm të rënojë gjithçka dhe të shes Shqipërinë për të qëndruar, për të vazhduar, për të qëndruar në pushtet. Për pushtetin. Pra, Angela mënyrë, Merkel ka shkuar sot në lindjen e mesme. E thënë në këtë mënyrë të amnistohet i gjithë ky 5 vjeçar i kaluar, qoftë me kanabizimin, qoftë me drograt e forta si tranzit, qoftë me ndërtimet apo me gjithë çfarësoj, dhe ne jemi të gatshëm që të bëjmë çfarë do bashkimi evropian sot për emigrantët. Hapi për të pritur jo 1 milion, jo 600.000, jo 500.000, po edhe 2 milion emigrant. Këta janë të gatshëm të shesin Shqipërinë dhe unë po i drejtohem gjithë shqiptarëve sot. Mbajeni shënim këto që po them nga ky ekran modest. Shqipëria është duke shkuar drejt falimentit dhe ky vend do të shndërrohet në një protektorat shumë shpejt. I kujt? Protektorat i ndërkombëtarëve do ta vendosin miqtë e Shqipërisë kush do të shkojë. Shqipëria po humb sovranitetin çdo ditë nëpërmjet rënimit ekonomik, nëpërmjet instalimit ekonomisë drogës, hashashit dhe të kokainës, nëpërmjet falimentimit biznesit vogël, nëpërmjet krijimit të ekonomisë së përqendruar të monopoleve që godet prodhimin vendas, godet biznesin e vogël, nëpërmjet politikave të rritjes taksës, nëpërmjet politikave të zbrazjes Shqipërisë prej banorëve vendas, në përmjet politikave të shfarosjes së Shqipërisë për Shqiptarve, në përmjet politikave të shqitjes së detit për Greqinë, të harimit të qështjes qame, në përmjet politikave të dhënjes së kromit dhe të mineraleve të Shqipërisë, vetëm 5 duarve, në përmjet politikave të shëmbjes teatrit dhe të investimit parave drogës dhe të kokainës, duke shëmbur historinë, pikën më të fundit që e lidh të tashmen me të shkuarën, duke shembur historinë, memorien historike të këtij kombi. Ata kanë shuar dhe po rënojnë çdo ditë memorien historike të kombi, shembin teatrin, shembin të shkuarën, shembin kujtesën e këtij populli, shembin ekonominë e tij, shesin detin me naftën dhe me gazin e fëmijëve tuaj dhe të mi, ja japin Greqisë dhe ne deri sot nuk dim asgjë se çfarë bëhet. Do të presin 600.000 sirian, ndoshta edhe 1 milion sirian, pakistanez, apo egjiptian, apo afrikan, dhe po e shesin këtë në përmjet politikave të errësimit të njerëzve, të lënjes njerëzve në për errësirë, në për studiot e krimit dhe të hashashit dhe të kokainës, që punojnë dhe paguhen nga oligarkia për të mashtruar shqiptarët me emisione idiote, të cilat nuk u atregojnë njerëzve të vërtetën, dhe unë gjej rastin të falenderoj ty që na krijoni hapësira në këto hapësira mediatike, që ne të shpjegojmë shqiptarëve rrezikun e madh të cili po i kanoset këtij vendi.